janë 464 milion në fitim, do më në qarkullim, jemi të folë jo për fitim, për qarkullim, ndërsa 8.2022 në dheqin e Albin Kurti janë 449. Api bjen kjo, që mes bile ma të mire ka pas rezultatin 2012 në dërmarjet publike në qarkullim, se në 2022. E, tash, kjo qarkullimi në vitet e fundit, do më si që sheni, do të të kemi dikon në dy vitet e fundit, 2021-2022, kemi një rritjet ndjeshme qarkullimi. A është që kjo tabelë që po e shojmë që ta shte e ki tabelën, a është që kjo? Sa, kjo është taj përket qarkullimit të ndërmarë publike, si që shikoni jeta, është një farë uje. Edhe që të tartë mujnë, po? është një farë uje, do me disë vitit 2014, dhere në vitit 2020. Ani veqë apo pajtorës që në 2012, në qëtë ulje, 2012, kur udheq ka qenë Hashim Thaçi, jenë 46, si mas që ti grafikonit tonë që e ki pru, kisha me kërku në dalje, janë 464 milion në fitim, do më në qarkullim, jemi të folë jo për fitim, për qarkullim, ndërsa 8.2022 në dheqin e Albin Kurti janë 449. Api bjen kjo, që mes bile ma të mire ka pas rezultatin 2012 në dërmarjet publike në qarkullim, se në 2022. E, tash, që ka ndohë, të mësi që peshe, këtu ka pas një rënjë, pas taj. A përshet, do më mas vitit 2012, ka fillu kjo uja, rënja ndërmare publike dhe kërinarë në vitin 2020 jeta. Këto ndërmare kanë pas shumica për tyne, diko 5-6 vjetë kanë funksionu me humbje. Edhe bilancin e humbjeve të këtyre ndërmareve. A ma dush me pranu që i ka pas në altë njerë? Shikaj, tash. Nuk është me humbje gjithë morë, dhe sa këni ardhë. Jeta, jeta. Ja, ma veç që vitë mama në. Po të japin shpjegimi, se ona nuk po e më hajat pjesë dhe mendoj që aty është edhe problemi që na du me diskutu. Shikaj, pej vitit 2015, ndërmarit ka ndalë me humbje. 2016 është me humbje, 2018 me humbje, dhe e vërtet është pej vitit 2020 kënde, si total, do më ndërmarit, do më një ndalë me fitim. Tash, ku është rënja e qarkullimit në vitin 2012, i atribohet, kryesisht, i atribohet shkatrimit, unë e dëtoja shkatrimit të telekomit. Ja tash po të tregoj, po të dëshmoj me shifra se qëfar realisht ka ndodhë. Ja ku e kemi, nëse ki pak durem, është e telekomit, se mendoj që kjo është edhe një shqecim i nivellit komtarë, që duhet të diskutohet dhe trajtohet. Nga 120 milion euro që ka pas qarkullim telekomi, tjere në vitin 2020 ka ra në 50 milion euro qarkullim. Aty është kjo rënja uja, dhe une e kam e duhet të pa, që e ku e ki, ja ku e ki telekomi. A ma cilën për kësaj që pëthojmë spajtohësh? Që, që. Na e buëm 4 vjetë, na e buëm një vlerësim reportaja, sa jeni ju në pushtetë. Që ku e ki telekomi, ja që është ka ra qarkullimin telekomi. Rënje e lirë prej vitit 2011, dhere këtu kër kemi arë. Kësë është diskutabile. Po e në ta është, pse po thët Ministre Ekonomisë që 17 ndërmarjet publike jënë fitim, kur fakt është veç keku? Se që të bënara? Nuk është vetëm keku. Nuk është vetëm keku. E kush është? Telekomi, a përshë telekomi... A ma ndim për telekomin? Telekomi... Së përna kalëzëm kur gjë të tre? 2015, dhere në vitin 2000, a përshë non-stop ka akumulu humbje këtu. Edhe tash, në vitin 2023, tash unë i këmpo, ka dalë me fitim. Për herë par telekomi, nga vitin 2014, punon me fitim. Sa është taj fitim? Sa është taj fitim telekomi? Në vitin 2023, telekomi ka dalë me 7.1 milion euro fitim. Kjo është pas vitit 2015, pas reformave. Ida, unë për t'i japi 2 shpjegime... Që ku i ki daljen, telekomi po vazhdojnë me pas pak qarkullim. Nuk është që ka qarkullim. Po, vetëm se që ka ndodhë jeta... 55 milion euro i ka pas në 2023. Kjo është përshka këtë numër të punëtorve, apishe? Po, dhe mira, që ka ndodhë të telekomi, shikojnë nga 2.400-2.500 punëtorë, kërë kemi marë, dhe më nkaronë e 1.776. Pak, është do të halo? Jo, është tash, me qëto reforma që i ka bo telekomi, të pak tënë, une si deputet në komision, e kam balancu fillimisht nërmarin, edhe vitën e fundin ka dalë me fitim, por, ende balafacion me humbje që i kam pas me disë vitë 2014-2015.